Pas 8 vitesh, Lutfia Aziri pritet t'ia dorëzoj mandatin kryetarit të ri të Gjilanit. Dita ejte do t'jetë dita fundit ku kryetari i komunës e Gjilanit, zoti Lutfia Aziri, do të drejtoj me komunën e Gjilanit dhe me qytetarët e Gjilanit. Të ejten, zoti Aziri pritet që mandatin t'ia dorëzoj kandidatit televizijës Vetëvendosja Albani Hyseni. Ndrimi të pushtetit në këtë komunë po gëzohet edhe dikush që dikur kishte udhëhequr me Gjilanin. Ky ndryshim ka qenë jo veç i nevojshëm në Gjilan, ka qenë i domosdoshëm. Bile ky ka fjalë të mëdha për Hysenin në VVS. Alban Hyseni është një djalë me rezon, është një djalë i logjikshëm, është inteligjent. Për sociologun Amir Udari, fitues në këto zgjedhje janë qytetarët. Në krejt Kosovën, qytetarët po vendosin ti rrotullojnë figurat sa do që kanë përvoj politike apo janë për tri dekada si që ka qenë Lutfia Aziri. Por këtë thotë se kryetari i ri nuk do të ketë të letë qeverisjen. Antarë të kuvendit komunal, mësë shumë t'i ka LDK-ja, dhe natyresht që do të ndodha jo që ka e kina po një lejt deja vuje e Prishtinës. Por kjo nuk është sfida vetme që pret Alban Hysenin. Ai e trashëgon një borxh jashtëzakonisht madh. Edhe qytetarët nuk janë shumë optimist. Po inshallah më i mirë. Besoj që do t'ja dalë s'është më i ri, është më energjik. Kur gjë shpriti veç që u vëmë mirë, që u vëmë ndrym. Madje dikush është fort pesimist për ndryshim. Hajna shkojnë, hajna vinë. Alban Hyseni arriti ta siguroj mandatin e parë pas balotazhit të 14 nëntorit.